Policia e shtetit ka hartuar një plan masash për të siguruar më barvajtje në fesave të fund vitit. Në thelp të tyre është sigurimi i komunitetit në të gjithë teritorin dhe rritja e prezencës policore në akset kërëtësore rrugore në funksion të të aksedenteve rrugore dhe të njarjeve kriminale. Për mes masave shtesë, synohen dërtë të tjera evidentimi dhe mbajtja në në kontrol personave me precedent kriminal e mjetëve të tyra apo ambjenteve që ata frekuentojnë si dhe rritje e efikasitetit të shërbimeve. Policia e shtetit bëri me dije se janë hartuar planet e vendosjes së shërbimeve të policisë rrugore në akset kryesore. Këto struktura do të mbështeten nga repartet e ndërhyrje së shpejtë të tiranës, fierit e shkodrus për kontrolin e teritorit dhe për patrullimet të përbashkëta. Strukturat e policis kanë planifikuar masa për mbajtja në kontrol të situatës të siguris në veçantinë në sheshe publike në qendra trektare, lokale e restorante apo në sheshe ku do të organizohen aktivitete festive. Rëndësi do t'i kushtohet edhe kontroleve ndaj subjekteve që të trektojnë fishek zjare duke bashkëpunuar me strukturat e tjera lisë batuese. Në vëmonde të policis do të jenë edhe bankat, zyrat e kombimit valutor apo bizneset të tjera ku administrohen vlera monetare për të parandaluar gjdo njari kriminale.